Një vllazni i zhgënjyese në fushë përballë partizanit që shkëlqeu në kryeqytet, duke marrë fitoren e 6 rallazi dhe duke konfirmuar edhe një herë formën e mirë. Në arenën e demave të kuqt mundën me poker skuadrën e vllaznisë në përballjen e vlefshme për javën e 12 të kategorisë superiore. Sipari golave për djemtë e teknikut, Arber Abilaliaj u hap me fantazistin Arinaldo Rapaj që dërgon topin në portën e qarrit. Në minutën e 21 të sfidës, vetëm 12 minuta më vonë, Bekim Vale ekzekuton në mënyrë perfekte një goditje dënimi për të vendosur baraz pesh, mirë po golat e Prekës dhe Mehmetit në fundin e pjesës së parë çojnë sfidën në rezultatin 3-1, duke dhënë një goditje të fortë kuqe bluve. Me fillimin e pjesës së dytë, fantazisti senegalez Maguette Gueye lëshon një prellje erëzone për të vulosur përfundimisht rezultatin 4-1 dhe fitoren e thellë të Partizanit në një përballje teje të vështirë në letër, si kjo ndaj kuqe bluve. Fal këtij 3 pikëshit të artë, demat e kuqt ngjiten në kuotën e 26 pikëve, po Aca Ignatia kryesuese, por me një gol averazh më të ulët se Rogozhinasit. Në krahun tjetër, kuqe blu të vllaznisë mbeten në vendin e 8 të rënditjes me 13 pikë. Djemtë e Çati Posmani do të jenë sërish përballë një sfide të vështirë në javën e 13, ku do të ndeshen në shtëpi me Laçin.